Tërmeti shkatërimtar mëngjesin e sotëm në Kroaci vjen reagimi i parë nga Partia Socialiste. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla përmes një postimi në Facebook ka reaguar pas tërmetit të fortë që goditi sot Kroacin, ku deri tani ka shënuar një viktim. Një tërmet i fuqishëm ka goditur ditën e sotme Kroacin. Solidaritet me popullin vlla kroat, shkruan Balla. Tërmeti më i fuqishëm ishte me magnitud 5.3 të shkallës Richter, epiqendra e tërmetit ishte 7 km në veri të Zagrebit.